Ne do i përgjigjemi interesit qytetarëve. Vazhdoni kështu se jeni shumë mirë. Atë që ishin qytetarë, po shkëlqeshin kafe. Atë që ishin aty, atë që ishin aty, kemi në misionin tuaj. Me ju me kalemi veta do merrni pushtetin, do e merrni me luftë. Do merrni armë. Po. Pra me 4000 veta ju doni me marr pushtetin. Po se merrni do. Çfarë pyetjes po ikni tash? Pa leje tash, do ta hapim mbledhje. Po bëjmë mbledhje. Jo, jo, mbledhje është hapur, po a ka ardhur bëm ledhje, do ta apo ta prishur? Do ta hapur ledhje, të dali do shpitari, apo ledhje. Ledhje mund ta drejtosh ti, po jo ta hapur se është hapë. Po s'ma jep ti mund të drejtosh. Po nuk është, komisioni. Po t'ishe në duart e tua. Komisioni, zonjë. Po ti në atje i gjithë dhe përjashta. Zonjë, po jo, është ligjë që ma jep, është ligjë. Ligjë, thot komisioni. A jo, nuk e njeh fytyrën. Jo pra Klevi, e dini shumë mirë procedurat. Jo. Se i diem po të dera ju hapni, po ku jemi këtu? Ku jemi këtu? Se i diem po të them. Ku jemi këtu? Jo, o zonj, të dalim, të dalim, të dalim, të dalim, të dalim, e di funksionin e derës, jo, do të hap, nuk është bëndot, nuk është bëndot, jo, o zonj, që është jashtë derës, të shap dhe brenda në vendim, jo, pra, pra ndaj e kësiston dera, ti ishe jashtë derës, se ti gje e fort, ti më prish mikrofonat, tani, ne kemi marrë vendim për vijimin e mbledhjes, do të vijosh mbledhjen, apo do të ambyllish mbledhjen, qa do të bësh, ndaj e me një. Jo, mbledhja do hape, do dalë dhe shkutari. Hap mbledhja, gja. Jo, nuk e hap do t'i pra. Po hap mërë ka komisioni, jo. Se kam hapë mërë ka komisioni. Mungove në miratimin e proces verbal. Ky komision, është thirur, është thirur për të hetuar po, korrupsionin. Ato që jo, kanë abuzuar, kanë bërë korrupcion, se ne nuk e dim këtë. Nuk mund ta drejtojmë dot. Po, këto e kemi thirur ne opozita. Ne kemi bërë për të hetuar kontratat, jo korrupcion. Ti arroje që unë do të lë ty vendin këtu me fort, për të me dhunë. Jo, me ligj. Po, me ligj nuk e ke me shkurje mikrofoni, me shkurje mikrofoni. Ligj është ai që duhet të lexon shumë të komisionit. Talenti spikator në shkurje mikrofoni. Se ti s'e dëgjon ta që do të kishë Molotov, ti kisha pra Molotov se ti dosh. Duart e tua. Jo, s'është ndonjë ndihmë, është shumica, shumica. Jo për të bërë korrupsionin. Shumica, shumica këtu.